Kafi i zjarë televizion ju uron të gjithëve gëzuar Krishtlindjet. E nërsa kreu i partisë demokratike Lulzim Basha, këtë herë urimin e Krishtlindjeve ka zjedhur të bëjnë nga qyteti i Fjerit. Lulzim Basha ka vizituar sot kishën ortodokse Shën Gjergji në qytetin e Fjerit, ku ka uruar të gjithë besimtarët ortodoks dhe katolik gëzuar Krishtlindjet. Në mesazhin e tij të urimit, Basha ka uruar më shumë paqe dhe mbarësi për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, me shpresë se dita e nesërme do të jetë më e mirë. Gëzuar Krishtlindjet, të gjithë besimtarëve të krishterë, ju urojnë nga zemër gëzuar ditën e lindjes Krishtit, lindjes e shpresës, besimit dhe shpëtimit. Këtu nga katedralja Shën Gjergjit në Fier, ku kam uruar im Zot Nikollën, mitropolitin e ri të Fierit, për mes ti të gjithë besimtarët e Fierit, të gjithë besimtarët anë mban Shqipërisë, duat përsëris urimin tim për Krishtlindjet gëzuara, për gjithë besimtarët e krishterë, për gjithë shërbëtorët e Zotit në gjitha kishat, katedralet, manastiret, anë mban Shqipërisë, dhe për gjithë shqiptarët kudo ku janë, paqja e Zotit qoftë mbi shqiptarët. Në veçanti, kam një urim që kjo ditë sjell më shumë shpresë dhe besim tek një e nesërme më e mirë për më të vobektët, për të pamundurit, për njerëzit nevojë, për të smurët, për të moshuarit. Zoti e bekoft Shqipërinë, Zoti i bekoft shqiptarët kudo ku janë. Gëzuar.